Që të përballoj me të zezën tënde do vishe mi. Ku ma është burrë, o ka vjen ajo burrë? Pse s'u ka vjen o vlla mo? Free balloons atë mëngjes. E, free balloons atë mëngjes. Me ujë. Free balloons atë me ujë. Ishte në sipër dhe ti them, ha, nëse me mikrofonin se ko mi mua bët. Se kanë hanë me mikrofonin. Mos lagit. Jo, jo. Balon ja futa aty, ha? Jo, jo, mëngjes, ore. Mëngjes? Mëngjes ku janë gjithë kështu. Ani dhe? Po, që janë pa mikrofon që do bëjnë një dushë se mati që të do me grivit. Po, ani dhe? Fusim balon. Kena me morë zavzi, bro, pa shafa, mi, e more me. Pa shafa, loj, po. Mbarë, po më mirë se sa të rrim kot. U e bom njëherë më na qesin jashtë krejt më në burrë, tha loj. Pa shafa, loj, na qesin jashtë, bro. Po që do bëj pastaj, kush më ka bërë mua këtë? Le ta imitoj unë. E, shimi qik të shi, momenti. Për na qesin jashtë, pa shafa familje, bro. Ej! Çfarë ka ndodhur këtu? Ej! Ti! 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 Ta mash mend ti! Ta mash mend ti! Çfarë to jetë? Pasha, Ja, ta mash mend ti! Të gjithë ju! Të gjithë ju! Do ta dini! Ndyrësirë! Ndyrësirë! Ti e di se kush jam unë! Legen! Po pra, se ti, se ti, zote, ma mos ma po, o mo, se ti, se ti, jo, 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 nuk e për t'ikur, nuk e për t'ikur, se ti. O ma keshti note, kur ma vide që to, zot. O Allah, i keq, kur po afrohet që është shumë i keq o burrë.